Ah ou pas, va l'ouvrir. Va l'ouvrir. C'est ta main. Va l'ouvrir. Oh, on fait la toi. Puis, au lieu, si vous m'avez dans son. On coudrait, on lève pas, on coudrait. On coudrait. On coudrait, on est ici. Sot. Ishte dita e parë që mosbindja civile zbriti në rrugët e qytetit Tiranës. Opa, o, mos luj, o. Regjimi narkos i tërbuar sot mori një mesazh. Mesazhi ishte jepi zgjidhje kërkesës e qytetarve, jepi zgjidhje qeverisë teknike, ndryshe narkosi në pushtet nuk do të ketë paqe asnjëherë. Sot ata e kuptuan se betejë me qytetarët nuk fitohet me gaz, as me dhunë, nuk fitojnë dot kurrë. Qytetarët sot i dhanë një leksion. Ne do jemi këtu, do vazhdojmë mos bindjen civile derisa synimet tona të arrihen, derisa kërkesat e qytetarëve të plotësohen. Narkosi duhet largohet, duhet i hapë rrugë një qeverie teknike që t'i ofrojë vendit paqe sociale dhe zgjedhje të lira. Sot startuam nga parlamenti në rrugë. Por çdo hap tjetër do të jemi në kontakt dhe do të njoftojmë. Ne do të jemi në mosbindje civile. Jeni sigurt që sot ata janë duke u dridhur, ata janë të tërbuar, sepse forca e qytetarëve i ka kallur datën. Mobilizim me mijëra forca policore kanë rrethuar bunkerin e Surrelit, sepse sultani atje dridhet dhe nuk flej qetë, si që patë ju gjithandej. I gjithë shteti në panikë, nuk ndalohet as me polici, as me gaz, as me asgjë revolta qytetare. Revolta do të vijë duke zier. Këtë skenare kanë parë si demokratët ashtu dhe kryeministri Rama, por nuk është larguar. Ne nuk ishte protest. Kjo është revolt, kjo është hapi i parë i mosbindjes civile. Do të jemi në kontakt çdo ditë, ne do të jemi në aksion. Do t'ju njoftojmë për çdo gjë. Faleminderit dhe falenderoj gjithë demokratët qytetarët që u bënë të tjerë. Ju falenderoj dhe ju mediave që pasuruat të hapë të mosbindjes civile. Faleminderit. Fitore.